flasin për median, shohim pak më me pas, zoti Mediu. Më në hijë. Atëherë në emër të kolegëve të mi, Shej, Duka dhe Dule, dua të deklaroj sa më poshtë. Kemi insistuar që duhet ketë një proces kushtetues. Procesi kushtetues kërkon një president mbi palët të konsultuara me partitë politike për të arritur konsensusin. Për fatin e keq, veprimet kanë qenë tërësisht të njanshme dhe dua të theksoj që veprimi që po bëhet është antikushtetues për faktin se kandidatura që u prur nuk është konsultuar me partitë politike, por vendosemi përballë faktit kryer sot për të votuar. Nuk kemi asnjë gjë me kandidatin, pikpamje njerëzore kemi vlerësimet, erdhen pikpamje të funksioneve të tij, do unë kam njohur në mënyrë personale si ish ministër mbrojtje kam vlerësim për ushtarakët, por qëndrimi ynë është që ne nuk do të votojmë, nuk do të marrim pjesë në votim, për faktin sepse procesi kërkonte një marrëdhënie të palëve pavarësisht se mundet apo mos mund mos bëni dakord me njëri tjetrin. Faleminderit.